Në videon e sotshme do të flasim për Diesel Partikelfilterët, e cila është një pjesë mjaft e rëndësishme e veturave dizel të prodhuara të paktën qoftë 15 vitet e fundit. Për të sqaruar më mirë se çka do të pastrojmë nga partikelfilteri, janë pikërisht këto mbetjet e hirit apo djegjet gjatë punës së motorit, të cilat çojnë deri në bllokimin e partikelfilterit. Për të demonstruar në praktik pastrimin e Diesel Partikelfilterëve, jemi këtu tek Auto Service Muzbek në Prizren, të cilët do të na ndihmojnë me demonstrimin në praktik, si dhe në mënyrë random kemi selektuar në faqen tonë zyrtare në Facebook njërin nga klientët i cili momentalisht ka probleme me Diesel Partikelfilter. Faleminderit shumë që keni ardhur. Vetura juaj është Golf 6, viti i prodhimit është 2010. Ka probleme me Diesel Partikelfilter? Po, ka probleme se gjatë ngasis e hup fuqinë, që tym nga mrapa. Pastrimi i partikelfilterëve bëhet në disa metoda. Njëra për tyre është prej produktit Part Center. Për ta pastruar partikelfilterin, temperatura e motorit duhet të jetë në 50 gradë. Pasi temperatura e motorit të ketë rënë nën 50 gradë, lironi senzorin e DPF-it dhe fillimisht pastrojeni atë. Përmes mini kamerës nga brendi Kraftwerk, kontrolluam brendësinë e DPF-it, i cili dukej plotësisht i bllokuar. Hedhim produktin Part Center 103 DPF Cleaner. Spërkatja në brendësi duhet të bëhet në intervalet 5 sekunda spërkatje dhe 5 sekunda pritje. Duhet të prisni 20 minuta para se të ndizni veturën. Pas ndezjes, pastrimi bëhet përmes vozitjes ose përmes rigjenerimit kompjuterik tek mekaniku. Kjo këtu, masaksisht kjo shifër tregon edhe sa gram mbeturina kanë mbesur në partikelfilter. Pra, jemi në fazën e fundit të pastrimit të partikelfilterit, siç e shihni drita tashmë veç është fik. Në ndërkohë, programi këtu thotë se në partikelfilter kemi vetëm edhe 5.02 gram mbeturina. Pra, kjo është një dëshmi që partikelfilteri mund të pastrohet 100% pa ndru, pa humbur shumë kohë, pa humbur shumë parë, por edhe produktet Part Center janë 100% efikase në pastrimin e partikelfilterit.